as vet nuk e menojsha që do ta provojsha ka që rehati me gjumen. Që kur kom qenë gocë e vogël, kom provu veç minere me darasa e me divane më vanë. Masaneta, kur o martova, bashkë me burin blejmë i sust me dy shek. Aq thell mu njëllëshin ato sustat sa mu duk të kurizi fik si kur kisha bo kupa. Ato flej ona që i thojsha burit? Ja, nuk pranojte. Veç nëllt ma bëjte. Por, ara të ditësh, ma erdi mesa ka Amerika, ma aeroplan, boni dush, e në ushtrik e krevati im. Që qemi ma me tha, pse mi këtu fleke tje? E, të bofta mama, po, tet kalamuj kam bukaj dy shak me susta. Për zot në ma, u, sa për lojsha, po ja, nuk bëjsha zot. Nuk bëzojsha hiq, se kisha qef mi bo kalamajt. Nje, kështu më bleu mesa mu dyshekun refleks. Qërë ka najsie kom të shikur flej, e zëtë di. Atë kisha qeni qik mua e re, ta i kisha lujt fen. Falinerit o mesa ime. Po, nuk maron këtu. Bash me dyshekun refleks, ta shti do meni e në dy këllufa. Që ta boni gjumin si që bojo, si qingjë. Falimnerit të mesa ime që ma zgjate gjumin. Por nuk mbaron këtu. Këtë dyshek, ju mund të blini me këste për vetëm 200.000 lekë në muaj. Blini dyshekun refleks dhe përfitoni një shtëpi dy dhoma e guzhin në peqin me pamja nga Rogozhina. Bashku me qingjin. Durat. Një gjoni e mani vesh. Qysat e tutje, përshkak të rritje smimit, në oftës, dy dele nuk do bojnë në 300 bare, por do bojnë dy dele 500 bare. O, milet! Një gjoni e mani vesh. Usta Murati, që ka dyqoni ke Selvia, në tonë gjithë të jenë të vetë, se 4 copa nuk do bëjnë mo 2 lekë. Se përshkak të shritje shmimit naftës, ja bo nafta edhe byrekut. E nga sot e tutje konga, do kënohet këshu. Kom dy qonin ke Selvia, o sta murat. Qitet kosi e revania, o sta murat. Byrek, byrek, o sta murat. Katër copat bojnë dhe të pare, o sta murat. Ju falë nërës, ju falë nërës gjive për një kuptimin. Oooo!